Rreth 534 milion euro është dëmi ekonomik që zyrtarë shtetërori kanë shkaktuar shtetit shqiptar. Gjatë analizës vjetore për vitin 2016, që kryetari i kontrollit të lartë shtetëror, Bujar Liskaj, ka bërë në Vlorë, është deklaruar se ka parregullsi dhe shkelje financiare dhe të ardhurat publike janë në përmasa mjaft të mëdha. Sipas këtij institucioni, shkelje në shpenzimet e kryera kapin shifrat e 25.5 miliard lekëve ose 188 milion euro. Shkeljet e disiplinës financiare me ndikim negativ të performancës subjekteve të audituara, si në të ardhurat dhe shpenzime, janë 56.8 miliard lekë ose 346 milion euro. Në total, këto shkelje shkojnë në shifrën e 73 miliard lekëve ose 534 milion euro. Liskaj ka konfirmuar se kemi të bëjmë shkelje në shifra që duhet të vënë në lëvizje, jo vetëm KLSH-n, por mbi të gjitha institucionet përgjegjëse dhe qeverinë shqiptare. Nga auditimet e vitit 2016, kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar dëm ekonomik, parregullsi financiare dhe parregullsi dhe shkelje financiare në të ardhurat publike dhe shpenzimet e kryera në nivelin e 25.5 miliard lekë ose rreth 188 milion euro. Së dyti, shkelje të disiplinës financiare me ndikim negativ të performancës së subjekteve të audituara në vlerën prej 26.8 miliard lekë ose rreth 326 milion euro. Në total, të dyja këto janë konstatuar shkelje në shumën 72.3 miliard lek, ose afërsisht 534 milion euro. Shifra që duhet të bëjmë të mendoj thellësisht cilido qeveritar apo drejtues institucionesh. Ndërkohë, gjatë analizës janë përmendur dhe bashkëpunimi ngushtë me institucionin e Presidentit të Republikës, ndërsa gjatë dy ditëve do të përcillen problematikat e vërejtura në auditimet e KLSH-s dhe plani punës për 2017-ën.